Tek betejat dhe çifti që do të jenë tani në sfidë është Agnes dhe Qëndrimit. Dhe mendoj që është një këngë duke u nisë gjithmonë edhe nga Qëndrimi, është një këngë mendoj që u përshtatet Mirror nga Justin Timberlake. Suksese. Qëndrimin mund ta quaj më problematikun e grupit tim në aspektin vokal. Është i ndjeshëm, këndon bukur, por që nuk ka shumë horizont muzikor. Është i fokusuar vetëm në muzikën klasike, ka të impostuar zërin, gjë që jo gjithmonë do me thënë përqafohet nga adhurus të muzikës kontemporane, muzikës moderne, rock, pop rock, R&B e të tjera. Kam bërë bashkë Qëndrimin me Agnesin për të vetëmën arsye, duke u nisë nga Agnesi që është një këngëtare që i zotron pothuajse të gjitha stilet muzikore. Qëndrimi në audicionin e parë nuk arriti të kualifikoj, me qise zëri i tij u cilësua nga trajnerët si shumë i veçantë. Por me shansë të dyta, ai arriti të bëhej pjesë e skuadrës së Animës. Ndërsa Agneza, një këngëtare me një personalitet të fortë artistik, bëri që 4 trajnerë të shtypnin butonin pas versionit të saj të këngës Black and Gold. Në me Qëndrimin nuk jemi shumë të përshtatshëm edhe në ato mënyrë vokalit, por pasi që është një betej, është një shans që të provojmë diçka të re, pasi që është interesant për ne të dy, pasi që jemi shumë ndryshëm edhe me stile edhe me karakter, është që të me i vogël sanë. Agnesa është një konkurrente e fortë, më thënë, edhe ajo ka potencial madh në zënën e saj. Qëndrim, do doja që këngën ta trajtosh pak më stil R&B se sa stil bel canto jenë. Nuk është e njëjta teknik, është e njëjta teknik e frymarrjes, e hapjes gojës, por që përdoret më shumë zëri i gjuhës. Kënga nuk më përshtatet 100% sipas karakterit, po pasi që kjo është një battle, një betej, po. Është sikur një lojë me mua që të shqoj sa unë deri ku mundem, pa treguar vetën. Unë mendoj që një këngëtare e cila këndon jazz, këndon blues, ose këndon rrymat që kanë të bëjnë me jazzin, nuk ka stil muzikor që nuk e bën. Ashtu. Sepse vetë ideja e një këngëtare të muzikës jazz e ka thyrjen harmonike të veshit, gjë që jo të gjithë këngëtarët e kanë. Mu më shqetëson vetëm një fakt tek zëri i gjoksit që ti pak e ke si të fshirë. Ndoshta është kjo periudha në të cilën ti ndron teknik, por faza e ndryshimit. Por që unë gjithmoni qëndroj asaj që një këngëtari cili do të bëhet këngëtar duhet ta ketë teknikën, atë teknik e cila i mundëson ati këngëtari që ta këndoj po thuaj se gjdo zhanë muzikon. Këj duet është një përbojë mirë si për mua, si për Agnesin. Dytë, mendoj se kemi bëgja kapacitet. Mendoj se do dani mirë duet. Në thamë, këtë duet mund të përfitoj më shumë eksperiencë për Qëndrimin, pasi që Qëndrimi ka një vokal më specifik, më kanto. Stop. Jo, atë shumë për e këndon një fort, sa asë njën e asë tjetëri nuk për një gjoni. A i shtatë, nuk është, are you something to admire? Su shëtë të ata, nuk mere notat prej poshtë, po ditë notat. Are you some, është, në R&B, are you something to admire? Na, na, na. Oh, a e për një edhe njërë fillimin? Gjoni e jeti dhe në? Are you something?
to admire them, cause the shine is pa tjetër e kam, do me thonë kam arritur këtu në voice që të japë, të japë maksimumin që ka do që të jetë, pasi që gjdo këngëtare ka duhet jetë i kompletuar dhe i përgaditur për gjdo lloj betejësh, po që nuk është problem për mu, jam e përshtatshme. Jemi tek betejat në The Voice of Albania me një betejë në skuadrën e Almës tani. I pari që do të vi këtu është përfundimisht një personazh goxha, po goxha interesant, i cili ka shkaktuar shumë diskutime që kurse u pa për herë të parë në audicionet e fshehura. Është një prej këtyre njerëzve kompleks që vlen ta zbulosh javë pas jave tek The Voice. Dhe natyrisht siç për të gjithë urojmë edhe për të të mos jetë fundit kjo natë në The Voice. Zonja zotërinë, mirëprisni Qëndrimin. Dhe me të është një karakter muzikor i cili është formuar qysh herët, sepse ajo ka qenë gjithë jetës së saj e rrethuar nga muzikantët. Po ashtu me shumë pëlqime nëpër rrjetet sociale, Agnieza. Emocionet janë të forta, ndodh që kur futesh në një ringë emocionet janë të forta, nuk e çai bën. Jemi gati Qëndrim? Disha Agnieza gjithashtu ka punuar fort me ty gjatë kësaj periudhe, ëh, që pris në çuditëra në këtë performancë, le të filloj betejë. To admire, cause the shine is like a mirror, and I can't help but notice your reflection is part of mine. If you ever feel alone, the glare makes it hard to find. Just know that I'm always parallel on the other side. Cause with your hand in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we gotta go. Just put your hand on the glass, cause we gotta move in slow. I don't wanna lose you now, I'm looking right at the other, help me. The biggest thing that's in my heart is the place I don't know. Show me how to fight for now, and I'll tell you baby, it was easy. Coming back into you once I figure it out, it was once on my own. But it's all been unoriginal, cause it does seem parallel seem. Do you know that I'm always parallel on the other side? If you ever feel alone, the glare makes me hard to find. You know that I'm always parallel on the other side. Cause with my hand in my hand and a pocket full of soul, I can feel that there's no way we gotta go. Put your hand on the glass, trying to move things slow. I don't wanna lose you now, I'm looking right at the other, help me. The biggest crisis in my heart is losing our hope. Show me how to fight for now, then I'll tell you baby, it was easy. Coming back into you once I figure it out, it was worth it all. Kënduan Mirrors të Justin Timberlake. Dhe ja të kanë këtu, Agnieza bën një hapë mbrapa. Kjo është një këngë shumë e vështirë për të kënduar. Nga e gjithë të të. Tani, duke për voicin me ju, që kam suar edhe unë e gjë. Se kotë nuk rima këto. E bëm që e këmë themit gjithë që kjo është këngë e vështirë, kjo është një. Së është e vështirë? Sigurisht është e vështirë. Atëherë është e vështirë. Dorëtura e zërave është e vështirë, po si lind nuk është së paraqitur një vështirësi shumë të madhe.
është shumë për Agnesën ishte pak poshtë. Me gjitha të kimia që na kryu në të dy sot, më pëlqeu shumë. Po me qëndrimin që qëndron të gjithmonë kështu dhe sot... Jo, qëndrimin në voqë i malë, ose varianti kështu si nga në borbarda me një gjuqë. Gjashtirët ishim punë, po më pëlqeu se të shihun gjithë shka, po anje absolutisht peshen e konkurimit ose duelit në sartë. Kam punuar shumë e njëri tjetër? Shumë, shumë, sepse qëndrimi nga se meret edhe me kanto, e ka problem zërin e gjokësit jashtë zakonisht. Dhe gjithkohon është impostuar dhe unë bashkë me Landin kemi nejtë me orë duke kërkuar një këngë që mund t'i përshtatet edhe qëndrimit edhe Agnesit. Agnesi është një vajzë cila këndon muzikën jazz, prandaj edhe ka shumë t'let fleksibilitetin tek një këngë. Por derisa qëndrimit, gjithë natën kemi mendu se kush mund tjetë këngëtar që këndon me zë koke, si që është për shembull Prince, këngët e Prince-it them, ose Justin Timberlake, dhe erdhëm tek kjo pikë. Dhe unë njëherë falemderoj edhe Agnesin që ka qenë një mbështetje fort për qëndrimin, dhe falemderoj qëndrimin që ka realizu të gjitha ato që i kam thënë, sepse kisha një përshtypje që qëndrimi nuk e ka zërin e gjokësit fare. Do më thënë, sëra... Nga e që kemi parë, në audicionet e fshehura, edhe po, mund të beson... Sepse gjithmonë t'inglonë si një mezzo-soprano, dhe kjo ka qenë ajo, do më thënë, i kshavu vetit kusht ta njëgjoja edhe në një mënyrë tjetër. Tani e digjove? Po, tani e digjova dhe jam shumë e lumtur, do më thënë, për këtë duet, që është arrir, e falemderoj jashtë masë qëndrimin që ka qenë pjesa ekipit tim, por vazhdoj me Agnesën. Ej, Agneza! Pa më lënë kohë fare. Shumë urime, jetë Alma, ende pjesës kuadrës, e zgjedhur pas kësaj beteje. Ej, hyna! A, jam shumë e lumtur! Qëndrim, qëndrojmë edhe 10 sekonde në këtu. Me mos mund qëndrojmë dhe me gjatës, paret nga Eltoni, Sidi dhe Aurela. Nëse o të vazhdojnë të mbajnë këtu, apo jo. Për ju. Qëndrimë se duket jo. Vjen keq, ishte kënaqësi e madhe që erdhe. Shumë fat.